Mëkati dhe gjunahi më i madh që i bëhet Allahut është që të flasi për Allahun pa pas dije. Andaj Allahu Jalla wala thot qul inma harrama rabbi al-fawahish, thua ju atyre se Allahu i ka bë haram mëkatet filane dhe i përmendën me rend, thot mëkati më të madh që ka bë haram Allahu an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, që ta thoni për Allahun atë që nuk e dini. Çka do thot ki rregull madhështor o vëllezërit e mi që duhet të shkruhet dhe të ngulitet edhe në zemrat e juaja, që sa herë që të jemi ndoshta në ndonjë debat me dikant, ne themi që besimi dhe akidin e marrin nga fjala Allah dhe fjala pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po filani pe ulemave, Imam Abul Hasan al-Ash'ari apo Maturidi apo qofti Ibn Taymija apo filani fjala, kushdo pe dietarëve të Islamit e ka komentuar jetën të këtij jo. Ajo është gajbie, ju vllazën, atë di vetëm Allahu te bareke ve teala. Andaj Ibn Uthaymin rahmetullahi alayhi thonte, rrugët dhe mundësi për të njoftë fshehta janë tre. Ose ta shohish të fshehtën, e shohish këtë telefon, edhe e dish, o vëllau im, se si duket. Ose e dita të ketë diçka që i përngjason asaj, do një telefon i ngjajshëm si ki dhe themi ja shohish këtë, po ai telefoni që unë jam duke ju fol juve është i përngjajshëm. Edhe e treta që të vjen dikush i të na i përshkruan atë, është si katror, është i ka 3 kamera, është e kështu me radhë. Ma kam një lloj pasqyrimi se si duket ajo. Mere gajbi dhe të fshehtë më të madhe në qiellin e tokë që është i madhi Allah subhanahu wa taala. A kemi pa ndonjëherë Allahun xhelalu ala? Jo. Pra që dikush të flet për Allahun subhanahu wa taala diçka dhe ai nuk e ka pa, ajo është për gënjeshtrim, ajo është gënjeshtër. E dyta, a ka dikush që i përngjet Allahu subhanahu wa taala që pastaj në bazë të asaj të kemi një lloj pasqyrimi se si duket ai subhane, lejse kemithlihi shay. Askush nuk i përngjet Allahut. Atëherë e treta ju vëllezër i tham që të vijë dikush dhe të na i përshkruan cilësitë e një të fshehte që ne nuk e kemi pa. Ai i cili na ka ardhur pe lajmëtarëve që të na i përshkruan cilësitë e kësaj të fshehte të madhe që quhet Allahu subhanahu wa taala, janë pejgamberët e Zotit. Në këtë rast pejgamberi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe lajmëtari patjetër që do të jetë besnik dhe ta thot atë që e ka dëgjuar pe lajmëtari tjetër ashtu siç ka ardhur. Do të duket pak filozofike, por është madhështore vallahi.